Do të vazhdoj magazinën Info Plus me bisedën në studio, ku do të flasim për çështjen e dialogut dhe zbatimin e marrëveshjes për asociacionin Martan Mustafa në studiu si shkencës politike. Zoti Mustafa, mirë se erdhe. Mirë se gjej. Do doja që këtë bisedë padyshim ta nisim me vizitën e presidentes së Komisionit Evropian në Kosovë, e cila në fakt përcjelli sot po ashtu porositë e BE-s për çështjen e asociacionit dhe për normalizimin e marrëdhënieve. Ajo bëri të qartë që Kosova duhet të bëjë asociacionin përderisa Serbia duhet të njohë de facto Kosovën. Si po atë prapë të themi kështu një ripërsëritje të qëndrimeve të Bashkimit Evropian. Po, pra, ashtu. Do të thotë është ripërsëritje asaj deklaratës që pa prej udhëhecve tjerë europian disa ditë më herët. Saksisht e njëjta deklaratë, do të thotë kthirje Kosovës që të vazhdojë me ngritjen e asociacionit dhe në anën tjetër këtë njohjen de facto. Kjo njohja de facto do të thotë është një term shumë më pak konkret se sa ajo që po i kërkohet Kosovës, nuk e dim çka është, sepse njohja de facto realisht vetë pajtimi i Serbisë që të ngritet ky asociacion, të cilin e ka nënshkruar për shembull vitin 2013, është një farë njohje de facto e shtetit Kosovës. Do të ketë interpretime të shumta se çka është njohja de facto. Mirë po, kjo marrëveshje që ka kulmu, marrëveshja që ka nisë në vitin 2013 dhe ka kulmu në vitin 2023, shkurtë dhe mars, është marrëveshja më e keqe nga perspektiva shqiptare prej 99-ës, për shkak se, do të thotë, nga perspektiva shqiptare ka një interes që për bashkim e Shqipni, ose s'paku për një shtetë unitar të fortë të Kosovës e tje dhe tje. Mirë po, Kosova si shtet është rezultat i shtendërtimit liberal ndërkombëtar, edhe agjencia kryesore këtu është Perëndimi, establishmenti që ka ndërhyrë në 99 ende e ka pushtetin në këto qendrat kryesore perëndimore. E do të thotë ideja e tyre është që tash ky shtendërtim liberal ndërkombëtar i Kosovës të vazhdojë si fazë fundit, ndoshta ndër pjesët e fundit, me krijimin e këtij asociacioni ose bashkësisë së komunitetit serb, e cila quhet ashtu, bashkësi, asociacion etj. Me gjuhë të ndryshme. Mirë po, vetëm na gjem sipas marrëveshjes së orit. Mirë po, duhet t'i thuhet publikut, do të thotë mediat dhe ne që nuk jemi të përfshirë në parti politike ose në institucionet e shtetit, e kemi përgjegjësi që ta informojmë publikun që bëhet fjalë për autonomi asimetrike. Do thotë kjo autonomi sipas literaturës, sepse unë e shikoj këtë zhvillim nga perspektiva studimeve të shtetit, jo nga perspektiva ligjore e tjere tjere, ose të drejtës ndërkombëtare, ka njerëz më thirrën, mirë po nga perspektiva studimit të shtetit, ajo që përmbahet në marrëveshjet që ka nisë prej 2013-ës dhe kulmon në marrëveshjet e vitit 2023, do thotë në Bruxelles dhe në Ohër, bën fjalë për një autonomi e cila i ka të gjitha karakteristikat e klasike të autonomive. Do thotë karakteristikat e autonomisë personale, kulturore, funksionale dhe territoriale. Do thotë, si pas gjitha gjasave, edhe pse do të thotë ka pas garanci që nuk do të ketë pushtet, nivel pushtetit ekzekutiv, legislativ e tjerë, po si pas gjitha gjasave, përveç që ajo do të jetë një bazë e vullnetit politik të sërbëve të Kosovës, ajo do të ketë përgjegjësi, kompetenca gjithashtu ekzekutive, legislative dhe gjyqësore. Flisni tani edhe për siç u quajt modelin evropian që u prezantua së fundmi në takimin që ishin edhe Scholz, Macron, Meloni dhe Charles Michel. I bie që është e njëjta ajo që ka qenë dhe që nën kupton autonomi? Po. Pikërisht do të thotë çka ka ndodhur qysh në takimin e majit në Bruxelles dhe ka vazhduar tash, është janë negociata për zbatimin e kësaj marrëveshje. Do të thotë jemi thellu
në negociatat për zbatim të marveshjes dhe në thel të kësaj marveshje është krijimi i kësaj autonomie. Dhe të si faza e fundit e shtëndërtimit ndërkombëtar të Kosovës, ndër fazat e fundit, ndoshta. Tash, pse është kjo marveshje më e keqe që thash prej 99-s? Sepse është më pak për shembull se sa modeli i dy Gjermanive që është përmend, është diskutuar në brenda atij koncepti më herët, për shkak se Gjermania lindore dim vitin 1973 është bërë antarë e Kombeve Bashkuame, nuk bëhet fjalë këtu në këtë rast për Kosovën, nuk ka garanci se do të ketë njohje prej 5 vendeve të BE-s të cilat nuk na njohin, dhe gjithashtu nuk ka garanci se do të ketë integrime në organizata ndërkombëtare të rëndësishme përveç Këshillit e Evropës dhe ndoshta fillimit asocimit me këtë partneritetin për paqe në NATO. Të shohim si do të shkojë. Nuk ka as garanci se do të ketë njohje të reja atyre. Kto është mirë ti di opinioni publik për shkak se tash ka shumë faktor këtu, edhe është mirë të që edhe analizat mos kapet vetëm prej një elementi, sepse ka shumë elemente. Në fakt një analizë interesante, për shkak se kemi parë reagime deri tani që është kërkuar më shumë transparencë në fakt sa i përket marrëveshjes dhe gatishmërisë që ka shpreh pala kosovare për të nënshkruar atë marrëveshje. Është partia opozitare AK e cila ka përkrah atë që ka bërë Kurti në Bruksel, por derisa dy partitë tjera janë ende skeptike sepse kërkojnë që ai të bëjë një raportim në kuvend. Megjithatë, a mund të jetë nëse flasim për marrëveshjen në tërësi, marrëveshja e cila është kundërshtuar nga vetëvendosja dhe nga vetë kryeministri Kurti, sa ka qenë opozit, kemi parë protesta që ka pasur dhe në çdo mënyrë ka kundërshtuar ta shtuquajturën siç kanë thënë dhe i thonë edhe tani Zajednica dhe është pranuar me leci që kjo Zajednica të kaloj pikrisht ashtu siç ka qenë? Tash kjo është pyetje interesante, si studiusi i shkencës politike mund të them që manipulimi me opinionin publik i partive politike, po edhe i bizneseve tjera, nuk është asgjë risi, ato e kanë ndër të tjera adetyrë. Për mu do të ishte ndoshta edhe i arsyetueshëm një manipulim i tillë për ndru pushtetin, për shkak të gjendjes në cilën patë mbri Kosova, atër për shkak korupcioni shumë madhë, kapjes e tjera tjera. Mirë po, qatë gju nuk e justifikon aqë shumë kualiteti i qeverisjes së brendshme në 3 vitet e fundit. Këto negociatat lidhje me krijimin e autonomisë për komunitetin sërb janë krejt tjetër. Do thotë këtu faktori agjencia kryesore është perëndimi duke filluar prej Washingtonit. Ajo është agjenda e tyre e cila ka nisë prej vitit 99 dhe asnjë qeveri e Kosovës. Do thotë nuk është e fuqishme me ndalë këtë sekuencë, dhe me ta në pikat kryesore shtëndërtimit Kosovës. Pse nuk është e fuqishme? Sepse spari, Kosova në aspektin ushtarak kontrolohet prej NATO-s. Qofse do të kishte të zonë një rezistencë më të madhe, do të vinim dhe të një situatë kur thjesht autoritetet e Kosovës nuk lejon të shkojnë për të i lumit i bërë. Përëndimi ka ndikim shumë të madhë ekonomik dhe propagandistik në Kosovë. Gjithashtu përëndimi i mban levat në duhat e veta sa i takon shanseve të Kosovës për integrim në organizatat ndërkëmtare. Kështu që, dhe të për, dhe gjithashtu e kemi pa kërsnimin, për shumë, direkt që ka arë nga Zoti Escobar, po gjithashtu edhe nga Prezidenti Macron, së fundi që në qovë se edhe kjo qeveri e Kosovës do të refuzon të leviste në këtë drejtim që pritet, atëherë rezikohet që kjo autonomi të njihet në një anëshmërisht. Kështu që kjo do të ishte një dëmë dhe mëj madhë për shtetësinë e Kosovës. Qeveria e Kosovës është e vedishme. Dhe të tu nuk kam asë një dilemë që qeveria e Kosovës, e cila paguhet prej taksave shumicës popullatës, është mundu me, dhe mundohet që të bëj maksimumin, do të thotë duke tentu të bëj sa më pak leshime e tjere e tjere. Mirë po, kjo është konteksti, do të thotë ka mundësi që edhe dëmët jenë edhe më të mëdha. Do të thotë vetë kjo ndryjimi diskursit që e pa, lidhje me propozimin e draft statutit që e edhi, të regon që
ai është rezultat i një presionit mal, dhe të nuk mund të, unë nuk e di. Artan kemi situat tjetër, është sulmi terroristi cili ndodhi në Bansk dhe si kur ndroj gjithçka rjedhen, edhe rjedhen e dialogut. A do duhet që pala Kosovare të ishte më këmgullse në atë që ka duhet kërkuat dhe si duhet veprohet në dialog dhe të shmangën problemet e tila të cilat i kemi me Serbinë? Qeveria Kosovës, Parlamenti Kosovës, aktarët tjerë politikë në Kosovë janë një prej forcave në këtë tablo të cilat kanë rëndësi dhe të në kahjen e këtyre zhvillimeve. Mirë po, dhe të nuk do të haruan që për shambull historia e krijimit të autonomive të ngjashme na tregon që incidentet e tilla, qoftë për shembull sulmet e tilla terroriste etj., nuk janë që janë unike për Kosovën. Ato duhet kuptohen do të thotë si mjetet të presionit për me lëviz në këtë drejtim, do të thotë drejtim të krijimit të kësaj autonomie që është interes jetik i politikës të jashme të Serbisë, po edhe të Rusisë me siguri. Do të thotë, kështu që, po ana tjetër është që gjithashtu pse e bën këtë marveshje, do thotë, të rëndë dhe të kesin në krasim, do thotë, me marveshjet për vitit 99, që e mbo për Kosovën, është fakti që autonomitë e këtila, zakonisht, i kanë dhënë fund konflikteve ndërshtetërore. Do thotë duke akomodu interesat e minoritetit shtetit me të cilin ke probleme, janë zgjidhë probleme ndërshtetërore. Tash rastin e Kosovës për shkak se nuk obligohet Serbia që të ndanje, nuk obligohet Serbia që të dërgoj ambasador dhe Kosova dërgoj ambasador në Serbi etj. Dhe Kosova të bëtë antare e kombe bashkume, kjo bën këtë autonomin më të madhe në Evropë, është e pa precedent. Do të thotë, një prej autonomive të vogla e kemi në Macedoninë e Veriut për komunitetin shqiptar, ku komunat me shumicë shqiptare kanë përgjegjësi asimetrike, mirë po në rastin e Kosovës do të thotë bëhet fjalë tash për një entitet i cili do të përfaqësoj komunitetin sërb, i cili përveç përfaqësimit politik ka edhe rëndësi simbolike, do të ketë pushtet të gjerë, do të transferohet ky pushtet prej qeverisë ose kuvendit të Kosovës, do të devolohet me fjalë tjera dhe publiku do ta di këtë. Mirë po, është thënë dhe u tha dhe sot nga presidentja që çdo gjë do të kaloj përmes gjykatës kushtetuese, sa i përket draft statutit. A përderi sa kalon përmes gjykatës kushtetuese, ne kemi parë edhe në marrëveshjen e vitit 2013-2015, në të cilat i janë nxjerrë nga gjykata që bie në kundërshtim me kushtetutën në fakt. Dhe përderi sa tani edhe ky model evropian, i cili nuk është zbuluar shumë në fakt, përveç se është përmend ajo që do të kaloj përmes gjykatës kushtetuese, sot do t'i lejoj gjykata kushtetuese që të kemi një autonomi të plot, një etnitet atje dhe të kemi një pushtet ekzekutiv në fakt. Kushtetuta e Kosovës nuk e ndalon krijimin e një autonomie të tillë. Do thotë, mirë po jo me kompetenca ekzekutive. Të shohim tash si do të shkoj sepse në këtë rast edhe negocimi i hapave të zbatimit vetë e ridefinon marrëveshjen në një farë forme. Dhe thotë, unë nuk e di se si do duket prej tash, mirë po dhe thotë qëllimi i agendës përëndimore është i qartë për nga leximi im, se unë nuk e kam pa draft statutin. Ajo, atë thash në fakt nuk kemi shumë informacion që ka përmban përveç asaj që do të kaloj përmes filtrave të gjykatës kushtetuese. Tash u paralajmëru që do të ketë një debat të premte në parlament. Nuk ka pas shumë informacion, në të kaluarën ka pas informacione ma shumë të cilat kanë rrjedhë dhe në për media kryesore të vendit është mirë të ndahen për shkak se mund të rrezikohet stabiliteti i vendit e tjere tjere. Shembull, vetë ndryshimi i diskursit të liderve të Kosovës, unë e kam pa intervistën e kryetarit kuvendit, për shembull, ky ndryshimi i diskursit
tregon që bëhet fjalë për një presion të madh mbi liderët e Kosovës. Do të thotë nuk përjashtohet presioni në nivel personal, presioni me shtim të sanksioneve të mëtejshme. Këto e kemi përmend në intervistat e fillimit këtij viti dhe pastaj shkonin duke u parasit ato me të vërtetë domethënë. Për shembull sanksionet i kemi paralajmëru fillim vitit më vonë erdhën. E tash për shembull ishte kërcënimi me anulim të liberalizimit vizave, mund të ketë kërcënim me ndonjë çnjohje, kërcënim të bllokimit të integrimit më tejshëm ndërkombëtar të Kosovës. Do thotë, mirë po, agenda publike në Kosovë është pak e koncentruar tek qeveria e Kosovës. Dhe mendoj që këtu duhet t'i shtrohen pyetje më tepër qendrave të perëndimore, Washingtonit, Berlinit, Parisit, sidomos, sepse Kosova ka qenë, është marrë si një model i suksesit ndërkombëtar, i suksesit të intervenimit liberal ndërkombëtar. Do të thotë, intervenimet në Bosnjë, intervenimet në Afganistan, në Irak, kam pas dështimet e tyre vështërsishëm të mëdha, për shembull, në rastin e Bosnjës. Kosova është marrë si një sukses, shpesh si një sukses më i mirë, sidomos në aspekt të konsolidimit demokracisë e tjere tjere, mirë po. Tash, kjo marrëveshje do të rrezikoj. Edhe sepse rrezikon përshtypjet, ndryshon përshtypjet e popullatës lidhje me shtetin e Kosovës, do ta etnizojë më tepër politikën dhe këtu ka shumë analist, vrojtues, profesor ndërkombëtar, të cilët kanë filluar të shtrojnë kritikë ndaj këtyre qendrave të vendosjes se mos me gjithë këto kërkesa kaq të mëdha ndaj Kosovës, me të vërtetë po e cënojnë funksionalitetin e arshëm të shtetit të Kosovës, potencialisht unitaritetin e saj, për shkak se nuk ka njohje prej Serbisë, do të thotë mbyllje kështu të... Në anën tjetër ne po shohim që nuk ka, nëse mund ta themi, as presion për Serbinë, po ashtu nuk ka as masa. Kosova vazhdon të sankcionohet me masat e cilat janë vendosur nga Bashkimi Evropian, përderisa Serbia nuk ka masa ndëshkuese as për ato që ndodhen në Kosovë, në Bansk në pak. Dhe marë gjithë për bazë gjithë këtë situatë, po në anën tjetër marë për bazë edhe refuzimin që u bën për nënshkrimin e marrëveshjes në Bruksel. A do thotë kjo që duhet të bie presioni më shumë tek Serbia në këtë rast? Ne pam në Vučićin i cili tha që nuk e njohim Kosovën, nuk e mundsojmë antarësimin e saj në organizata ndërkombëtare, as më tepër në OKB. Gjithë kjo gjuhë që përdoret nga ana e tij dhe nuk shohim reagime. Ishte Borrelli i cili tha që dy palët nuk ishin të gatshme. Po mendoj që do të thotë ky sekuencim që përmendesh shpesh ka nisë 99, ndoshta më herët. Do të thotë Kosova ka ndoshta nëse do të shikonin problemet e sotme, agjendën e sotme, nga perspektiva, nga koha e 99-s, ndoshta do ta pranonin këtë zgjidhje shumë lehtë. Në atë kohë Serbia për shembull është përballë me sanksione të mëdha prej perëndimit. Sot perëndimi e din që qendra e vendosjes është qendra do të thotë që duhet me bëjë lëshimin tash është Kosova. Do të thotë nga kjo logjik vijnë këto sanksione. Dhe tash nuk është e lehtë për Kosovën të bëjë këtë lëshim shumë të madh, po unë mendoj që nuk ka potencial dhe potencial të një rezistence do të thotë të pakufi. Qeveria ka legitimitet popullor. Do të ndoshta është qeveria me legitimitetin më të madh pas 2008-s për me negociu këtë zgjidhje. Çdo aktor tjetër që do të kishte ardhur prej zgjedhjeve tjera nuk do të kishte mundur të dalë jashtë këtyre kornizave. Do thotë kështu që është inkurajuese, do thotë që ka një hap, një lëvizje pozitive tjetër tjetër, unë mendoj që në qofë se vazhdo tash me tensionimet, mëtej me humbje, të mëtejshme të jetëve të policëve, antarëve tjirë forcave, sigurisë Kosovës, do të me të vërtit nuk do të ishin të justifikushme, sepse
fund fundit prap ajo autonomi do të krijohet dhe do të vetëm po vonomi, po harxojmë kohë shumë të madhe, po harxojmë potenciale të cilat për shembull ndoshta Kosova shumë më herët do të kishte regjimin e vizave të liberalizuar, ndoshta do të shihnim progres më të madh drejt afrimit me Bashkimin Evropian e kështu me radhë. Mirë po, tash për shembull edhe nuk mund të insistojmë edhe të fusim të gjitha resurset e shtetit vetëm në funksion të kësaj marrëveshje. Ndërkohë që... Po, është marrëveshje e cila po na penalizon në gjitha qështet tjera. Po, shkak se... Po, thuj se gjithkohën po merë me... Qeveria po merët me marrëveshje. Njëtën kohë... Edhe pse nuk e kishte në plan të parë, në fakt. Po, njëtën kohë kemi dështime masive të shtetit, të përditshme. Do thotë një pjesë e kryeqytetit nuk ka ujë të pishëm. Agjencia Statistikave të Kosovës dështon të bëjë regjistrimin e popullatës. Mungojnë statistika vitale. Korrupsioni mbetet një veç shumë. Paralajmërimet për greva. Kapja, paralajmërimet për greva. Reagimet ndaj inflacionit kanë qenë me të vërtetë ndër më të dobta në rajon, do të thotë e tjerë e tjerë, kështu që i bie kjo që është si pasojë e dialogut, megjithëse dikasteret janë të ndarë. Ka një shpërqendrim shumë të madh, do të thotë agjendës. U premtu që do të jetë prioriteti 6 ose 7 etj etj. Dhe bëj pare. Është e qartë që kjo nuk është në dorën e qeverisë. Mirë po, nuk duhet harrojmë do të thotë që qëllimi i shtetit nuk është vetëm politika, fitoria e grupeve caktume, partive caktume, po është forcimi i demokracisë, forcimi i cilësisë jetesës, forcimi i gjithëpërfshirjes qytetare, do të thotë, edhe në politikë, edhe në vendimarrje e tjera e tjera, në mundësi të ndryshme do të përballemi me emigracion shumë të madh, mas liberalizimit të vizave. Gjitha këto, do të thotë, nuk e di sa do t'i kontribuohej këtij konsolidimit në shtetësisë Kosovës, në qofë se refuzohet progresi në krijimin e kësaj autonomie. Në fakt, marrëveshja po i bie që 10 vite. U dashtë pritë 10 vite që të negociohet në mënyrat të ndryshme saj për këtë asociacionit. Me njëherë pas përfundimit të takimit në Bruxelles, akuzat kryesore ishin tek opozita dhe kritikat më të mëdha shkonin tek ajo, ku pushteti në fakt e akuzonte për marrëveshje të keqe që ka bërë dhe që e kanë trashëguar. A duhet akoma të thirrët pushtetin atë që ka trashëguar këtë problem dhe nuk po ka mënyra tjera, duhet gjendën alternativa tjera, qoftë edhe për këtë marrëveshje që të mos bëhet pikërisht si është bërë në të kaluarën. Unë mendoj që do të thotë perëndimi është prap agjencia kryesore këtu. Dhe ndërhyrjet që i ka bën Kosovë do të thotë janë të pa precedenta, do të thotë ne nuk do të harrojmë që kemi qenë rajon autonom. Për arsye ndryshme, fatkeqësive ndryshme historike etj etj. Dhe shumë pak shtete janë bërë të pavarura, anëtarët e kombeve bashkuara etj etj. Duke ardhë prej një historie dëmëtanë të rajonit autonom. Shumë pak, sidomos pas luftës së dytë botërore. Tash është një rrugë shumë e vështirë e shtetë krijimit, do të thotë edhe e veçanë, që ka fillu prej viteve 90 e tutje. Dhe pastaj kemi investim shumë të madhë të përëndimit në ndërtim të institucioneve, pastaj financim direkt, për shkak të Kosova është pranuesi më i madh për kokë banori në Ballkanin Perëndimor i fondeve të Bashkimit Evropian. Shpërndarja atyre është temë tjetër, se kumbri e kështu me radhë. Mirë po, nuk duhet harrohen. Edhe krijimi i kësaj autonomie që është i dhimbshëm për shumicën shqiptare, për nga këndvështrimi i qëllimit me pas një shtet unitar, duhet i marrë parasysh gjithë këto kontributet që kanë qenë dhe fakti që Kosova nuk ka ku të shkoj pa mbështetjen e Perëndimit. Do thotë Kosova nuk ka tjetër mundësi. Do thotë çdo çështje tjetër më radikale
Është do të çonte në izolim të mëtejmë, në varfrim të mëtejmë, dhe na duhet një rikonsiderim i në shtetësis nga perspektiva e brendshme. Si ta bëjmë, si ti bëjmë ato drejta që ekzistojnë, edhe të cilat janë formale, jepen me ligje, tjere, tjere, me të vërtet të prekin, të përmirësojnë jetën e qytetarve, për shkak se, do thotë, për njerëzit të cilët nuk jetojnë, ose nuk ushqehen në restorantet për rreth Parlamentit Kosovës, jeta në Kosovë është e vështirë. Struktura që ndikon këtë jetë është të jetë e pafavorshme. Kjo shpjegon gatishmërinë dhe emigracionin shumë të madh. Kështu që duhet merremi. Shteti duhet të ekzistojë për atë qëllim. Me gjithë këtë analizë, a do të arri Kosova, a do të arrin qoftë edhe bashkësia ndërkombëtare, pasi që është negociator në këtë proces, që të sigurojmë njohen de facto të Serbisë, marë parasysh gjitha kundërshtimet të cilat janë? Kjo njohja de facto varet, do të thotë, pushteti do të alexoj si diçka të madhe. Fansat e pushtetit do të alexojnë si një... A nuk duhet të merret si diçka e madhe? Po varet se si kuptohet. Un për shembull, vetë faktin që Serbia pajtohet, do të thotë ka nënshkru, e tash është pjesë e obligimeve të integrimit të saj edhe të Kosovës me marrëveshjen e orrit, është pranim i subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës de facto. Dikush e lexon tash edhe me qasje dhe me pozitive. Ka të tjerë të cilët thonë që kjo është e barabartë. Po edhe me marrëveshjen për asociacionin është njohja e Kosovës në fakt, sepse në marrëveshjen që është bërë në vitin 2015 është përmendur që gjithçka duhet shkoj përmes kushtetutës së Kosovës dhe aty kemi edhe nënshkrimin në fakt të Vučićit për këtë çështje. Po, e tash në anën tjetër edhe nuk është shumë, sepse po themi prapë që nuk është njohje formale. Nuk është njohje, Serbia nuk e njeh Kosovën, Kosova gjendet ende në kushtetutën, preambulën e kushtetutës saj, 5 shtetet të bashkimit evropian nuk ka garanci që do të na njohin, nuk janë dhënë garanci që mos njohja e këtyre 5 vendeve nuk do të pengojë integrimin e Kosovës bashkim evropian. Ashtu deklaratat se Serbia nuk do të pranojë antarësimin e Kosovës në kombët bashkume, ose nuk do të anje Kosovën do njëherë, ato nuk kanë qenë pjesë e marveshjes. Do të thotë, integrimin e Kosovës në kombët bashkume, nuk mundet me ndalë Serbia, ato janë më shumë deklarata për opinionin e brendshëm, ashtu si u bën deklarata për shumë dhe prej qeverisë Kosovës për opinionin e brendshëm. Të dy qeverit fakt kanë cilësi shumë dha saj takon komunikimit janë shumë eficiente sa i takon komunikimit publik, po kanë edhe legitimitet shumë të madhë. Kështu që këto qendrat e perëndimit e kuptojnë shumë mirë, e dinë shumë mirë që të dy qeverit kanë legitimitet shumë të madhë, popullor, dhe është rasti mirë me lëviz me këtë marveshje. Po është marveshja më e keqe për Kosovën pas 99-ës, të cilën ndoshta në kohën e luftës dhe vitet 90-a, ndoshta ne do të apranonim pa gjithë këto hamendje që i kemi sot. Kështu që tabloja nuk është vetëm një dimension, ka shumë faktor dhe ka shumë ngjarje që duhet me u konsideru kur analizohet kjo marrëveshje. Zoti Mustafa, faleminderit për kohën dhe analizën, të shohim edhe të premten në interpelancën që do ta ketë kryeministri, ndoshta do të arrim të kuptojmë më shumë sa i përket planit, modelit evropian që është paraqitur për asociacionin, apo ndoshta do të kemi edhe ndonjë publikim sa i përket kësaj çështje. Faleminderit, të shohim. Faleminderit, ne vazhdojmë.